Aksidenti i rëndë që ndodhi mbrëmjen e dieshme në dalit të Beratit plagosi tre persona, njëri në gjendje të rëndë. I riu që drejtonte një makinë luksoze që përbënte manovrat rizikshme drift në rrugë përpara se të humbte kontrollin e mjetit dhe të kodiste grupin e komësorëve dhe dy makina të parkuara. 31 vjeçari Simoni rezultoi pastër në testin e alkoolit pas aksidentit, por sjellja e tij euforike dhe fakti që kishte vështirësi të qëndronte në këmbë kanë ngritur dyshime se mund të ketë qenë në efektin e lëndëve narkotike. Blerina Neriaku, 45 vjeç, banuese në Shijak, Mersin Eriaku, 37 vjeç, banuese në Zvicër dhe Shkëlqim Kapxhiu, 63 vjeç, banuese në fshatin Vela Bisht në Berat, mbetet të plagosur për pasojtë të aksidentit. Dy gratë kanë psuar dëmtime të shumta në trup, por ndodhe një jashtë rrezikut për jetën, ndërsa 63 vjeçari u transportua gjatë natës në gjendje të rëndë drejt spitalit ushtarak në Tiranë. Për shkak të numrit të lartë të aksidenteve, policia prej disa muajsh okuren teste droge për shoferët e dyshuar që drejtojnë mjetin në efektin e narkotikëve. Nëse testi i drogës për shoferët rezulton pozitiv, masat janë heqja e patentës, gjoba dhe burgu.